الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار نعوذ بالله من النار ومن عذاب النار E falenderojmë të madhin Zot me falenderimet më të sinqerta siç meriton madhështia e Ti të falenderohet. O Zot, yn Ty të lutemi na fal dhe na mëshiro Ti e më i madhi falës. O Zot i madh, Ti që dëgjon dhe shikon gjithçka, Ty të lutemi na ruaj nga ajo mirësi e kësaj jete e cila pengon mirësitë e përjetësisë në jetën tjetër. O Zot, na ruaj nga ai model jetese i cili na pengon mirësinë e momentit të vdekjes dhe mirësinë e pas vdekjes. O Zot, na ruaj nga shpresa e gjatë e cila na largon nga pendimi dhe na huton nga veprat e mira. O Zot, Ty të lutemi, o Allah, mos e dëno ato tubim që mblidhet për Ty dhe në emrin Tënd. Mos i dëno ato gjuhë që tregojnë për madhështinë Tënde. Mos i dëno ato sy që përloten nga frika për Teje ose nga dashuria për Ty. Mos i dëno, o Allah, ato zemra të cilat janë përmallura në takimin Tënd. Kushdo mik të gusht edhe të dashur, le ta di se Allahu Xhelle Xhelaluhu do t'i mjaftoj. Kushdo pasuri të pashtershme, le ta di se knajsia me atë që i ka falë Zoti do t'i mjaftoj. Kushdo argument të fort dhe të pakontestueshëm, le ta di se Kurani është argumenti i fort i cili do t'i mjaftoj. Ai i cili don këshillues të mirë dhe përkujtues, që gjithnjë ta përkujtojë dhe ta këshilloj, le ta di se përkujtimi i vdekjes do t'i mjaftoj. E ati cilit nuk i mjafton as njëra nga kjo, atëhere lodhja mundimin këtë jetë dhe dënimin botën tjetër mbase do t'i mjaftoj. Eshhedu an la ilaha illa Allahu wahdahu la sharika la. Dëshmojmë se i vetmi që me drejtë meriton adhurimin është vetëm Zoti i vërtet, krijuesi i gjithçkaje, Allahu Xhelle Xhelalu, i vetëm dhe i pashoq, i vetëm në krijimin dhe në veprat e Tij, i vetëm në emrat dhe cilësitë e Tij, i vetëm në adhurim. Askujt nuk i përket adhurimi përveç se Zotit vërtet. Thot qartë azin Kur'anin famlart, kullu nefsin dha i katul meut, me dëvërtet gjdo shpirt i gjallë do të shioj vdekjen, o inë ma të uefëune u gjura kum jo me lëkijame, e ju ditën që do të paraqiteni për para Zotit se nuk mbaron gjithshka me vdekjen, juve do t'jep një logari për gjithshka që keni punun këtë jetë, Femen zuhzihanin nari wa udkhil el gjennet e fe kad faz wa me lhajatu dunja illa me ta u lgurur. E aji cili, ditën që jebet logaria, do të shkruet e do të vulloset se do tjetë për të shpëtuarve, do të shpëtoj nga dënimi i Zotit, atëhere ky është i fituari. E me të vërtet, jeta e kësaj bote është vetëm se përjetim mashtrues, e gënjen edhe huton njeri unë pa mas. I birja Ademit, qajmë për këtë jetë e nuk ka tubim edhe grumbullim në këtë jetë që mos përfundoj me ndarje. Ku janë ata cilët me ushtrit edhe me njerëzit e tyre kanë mbulu horizontin e që varri i ngushtë mos t'i ketë nxën edhe mos t'i ketë pranu. Wa ashhadu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Sikur se dëshmojmë se i dashuri ynë
Profeti ynë Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam ishte robi dhe i dërguar i Allahut xhelle xhelaluhu. E dërgoi Zoti mëshirë për mbar njerëzin. O Zot, dërgoi atij salavatet edhe selamet si më i miri profet, si më i miri njeri, atij, shokëve të tij dhe familjes së tij. Dhe o Zot, fali edhe mëshiroi të gjithë besimtarët edhe besimtarët që ndjekin rrugën e tyre deri në rrugën deri në ditën e fundit. Thot në hadith nga Abdullah ibn Omer, siç transmeton në hadith vërtet, thot men ekjesun nasi wa men ekramun nas, kur e kanë pyetur i dërguar i Allahut, kush është njeriu më i mençur dhe më i zgjuar, kush është njeriu më i nderuar, i thot profeti alayhi salatu wassalam, ektheruhum dhikran lil maut wa ashadduhum lahu isti'dada, janë ata cilët më së tepërmi dhe më së shumti dhe më shpesh e përkujtojnë momentin që do të ndahen nga kjo jetë pra momentin e vdekjes, dhe janë ata cilët më së tepërmi dhe më së shumti përgatiten për këtë moment që neve do të largohemi dhe do të dalim përpara Allahut. Ulaika humul ekyasu dhahabu bi sharafid dunya wa karamatil akhirah, ata janë të mençurit dhe të zgjuarit sepse llogarit i kanë bërë fiks edhe i kanë bërë tamam edhe me të vërtetë kanë gjetë rezultatin ashtu të sakt, e ata do të fitojnë pranderin edhe mirësinë e kësaj jete dhe padyshim fisnikrinë dhe mirësinë e jetës tjetër. Ja nafsu tubi fa innal maut qad hana, ja nafsu tubi fa innal maut qad hana, wasil hawa fa innal hawa ma zala fattana, fi kulli yawmin lana mayitun nushay'uhu nuhyi bi masra'ihi athara mautana. Ya nafs mali walil amwali ajma'uha khalfi wa ukhraju min dunya ya uryana. O nafsi im, pendohu se vdekja po afron, lërë mëkatin se ai gjithë një ty të mashtron, çdo ditë prej nesh një të vdekur shoqërojmë, me përcjellin e ti bi gjurmët e të parve neve kalojmë. O nefsi im, pasurin lodhesh duke mbledhur, e prej dynjas në fund fare del prej sa i zhveshur. Xhamati nderuar, të nderuara motra dhe të nderuar vlezër musliman, ky është ummeti i fundit, nuk ka më ummet pas ti. Ky ishte edhe profeti i fundit Muhammed Mustafa alayhi salatu wassalam, e nuk ka më profet tjetër që të pritet pas tij. Ajo që pritet është që të parët prej nesh ose të fundit prej nesh të vdesin edhe të ndahen nga kjo jetë sipas një përcaktimi që e ka caktuar i cili e fali jetën Allahu xhelle xhelaluhu, dhe shumë shpejt ti bashkangjiten të parëve prej këtij ummeti e të gjithë bashku pastaj me miliona e miliarda njerëz të ngriten me urdhrin e të plot fuqishmit Allahu xhelle xhelaluhu, të ngrihen për të dhënë llogari, për dal pran ditën që do të takojnë të madhin Zot, për të dhënë llogari për gjithçka kanë vepruar. A ke menduar ndonjëherë për ditën që do dalësh përpara Allahut xhelleshanuhu? A ke bën ndonjëherë llogari ose a e bosh shpesh llogarin për ditën që do dalësh para Zotit? Sa është fakti i cili do të ndodhi dhe është realiteti i cili është i pashmangshëm? Allahu xhelle xhelaluhu kur të prurin këtë jetë nuk të mori leje, vetëm se ti e pe veten këtu prezant. E kur të vi momenti që do ndahesh nga kjo jetë, mos mendo se do të kërkohet leja, do ikësh apo s'do ikësh. Përcaktim për gjithë secilin ka përcaktuar i madhi Zot, siç thot pra qartazi në Kur'anin famlar, innama tu'adun la'atin wama antum bimu'jizin, me të vërtetë ajo që ju premtohet juve do të vi, do të bëhet realitet, e juve nuk i shpëtoni dot asaj, nuk e sfidoni dot përcaktimin e Allahut xhelleshanuhu. Wa li kulli ummatin ajal fa idha jaa ajaluhum la yastakhirun sa'atan wa la yastaqdimun, me të vërtetë për gjithë secilin individ dhe për gjithë secilin popull ka një përcaktim të qartë, ka një afat kohor që ja ka falë Allahu xhelleshanuhu
gjelle gjelalu gjithse cilit. E nëse vjen për caktimi Allahu ta fati, mbarojnë ditët, minutat dhe sekondat, edhe shteron risku i Allahu që i ka përcaktuar gjithse cilit prej nesh, furnizimi edhe mirësia dhe begatia, atëherë dijeni se ky moment as nuk afrohet dhe as nuk largohet më tepër, po gjithse cila gjë pra do të shkojë në vendin e duhur si që ka përcaktuar i madhi Allahu gjelle gjelalu. E juve do dili para Zotit, pra i cili është ai që din çdo gjë dhe ka regjistruar çdo gjë. La edri ma yufalu bi wala bikum. Thua jo Muhammed, un jam profeti i Allahut midis jush, edhe un nuk e di se çfarë do të bëhet me mua, edhe se çfarë do të bëhet edhe me juve. Nuk di, pra askush nuk ka dijeni rreth saj, siç thot edhe profeti alayhi salatu wassalam, men mata faqad kam faqad qamat qiyamatuhu. Ai i cili largohet nga kjo jetë pra vdes ndron jetë, atëherë është bër kiameti për të, është bër dita gjykimit, ka kaluar në botën tjetër, është kaput nga kjo jetë. Vëllezër të nderuar, momenti që neve do të takohemi me Zotin tonë, me Allahun xhelle xhelaluhu. E ky moment ka nevojë për vëmendje të veçantë për gjithë secilin prej nesh. Për gjithë secilit prej nesh ka nevojë për vëmendje dhe ka nevojë që mos kaloj pa e menduar njeriu herë pas here këtë moment, se është moment në cilin do të ndahen gjërat. Është dikush që ti nuk e respekton, nuk e don, është dikush që ti nuk i bindesh, edhe do të thonë që do të takohesh me atë, ndërkohë që s'ka gjë fare në dorë as nga jeta jote dhe as nga furnizimi dhe risku jot, nuk të ka gjë në dorë. E ti e urren takimin me të. Pse? Sepse nuk ke punuar për ditën që më u taku me të. Po si do dalësh para Allahu xhelle xhelalu? Ai e përgatit për ditën që do dalësh para Zotit xhelle xhelalu. Nëse e ke mirë punën, atëherë përgëzohu për ditën që do dalësh para Zotit. Nëse nuk e ke mirë punën, ka mundësi, edhe ka kohë që neve ti pendohemi të madhit Zot për shumë e shumë fëqia që neve i bëjmë gjatë ditës edhe natës në 24 orë, e kur dalim para Allahu xhelle xhelalu, të kemi me vete pendimin, të kemi me vete neve ndjenjën e pishmallëgut, kemi me vete edhe dëshirën që me bë mirë dhe me bë veprat mira. Por çështja është se e xheli, përcaktimi, momenti që i ka caktuar Allahu xheleshanu gjithë secilit prej nesh, nuk dihet prej nesh. Në të shumtën e rasteve ai befason, nuk paralajmëron. Në shumtën e rasteve vetëm kur e gjen veten, pra duke engjëlli duke të marrë dhe duke të nxjerr shpirtin, atëherë kur vjen ky moment, neve të gjithë dim se nuk ka më kthim prapa, pra nuk kthehet më as shpirti edhe as trupi, sepse sekondat edhe minutat kanë marru për atë cilin i vjen caktimi Allahu xhelleshanuhu. Tregohet se profeti Sulejman, paqja e Zotit qoftë me të, i ka thënë engjëllit vdekjes, ja melekel maut, o engjëlli i vdekjes, jam duke pa thotë që ti nuk ke drejtësi tek njerëzit, nuk ke drejtësi, këtë e merë dhe këtë e lënë, këtë e lënë dhe afatizon, ndërsa këtë tjetrin e merë shumë shpejt, ndërkohë që ky mund ketë nevojë familja për te, ndërkohë që ky mund tjetë më njëri, ky është më i vjetër, ndërkohë që është ky njëri i mirë dhe shpirt mirë, edhe ka shumë tjerë të cilët nuk janë njerëz mirë dhe shpirt mirë, si ka mundësi o engjëlli i vdekjes se nuk e kuptoj, i thot engjëlli i vdekjes, o Sulejman, o Sulejman, pashate në dorën e cilit është edhe shpirti im edhe shpirti jot, edhe unë thot të them pra të betohem për Allahun, se as unë nuk di më shumë se sa ty në këtë çështje, thjesht ato janë lista me emra që mu më jepen që ti ekzekutoj, pra që ti qoj përcaktimet e Allahu xhelle xhelalu në vend. Është ai i cili e fali jetën, i cili e merë dhe jetën, pra e ka caktu momentin për gjithë se cilin për nesh. Pra ndaj, nga ky moment u bë obligim për gjithë se cilin që e mban veten për njëri të mençur që të përkujtoj vdekjen, sepse ajo jaftoh kujdo çështjen e epshit ose pasionit të prishur, sepse ajo e dobson ndikimin e djallit në zemra dhe në shpirte, duke i çu shpresat e gjata, hasë të punojmë edhe këtë, se je i ri akoma, nuk është afër vdekja, vdekja ka kohë për vdekjen, ke kohë kur ti kthehesh Allahu xhelleshanu, ke akoma momente sa të dush, e ke jetën të gjatë, e ke përpara, jetoj i hershëm, mos e kufizo veten, çan këto rregulla, çan këto harami halalit, çan këto rrugshut, çan këto momente, ku është emancipimi, ku është
është zhvillimi, ku është modernizimi, gjitha me radhë, edhe fillo shejtani, ha se ka ko, atëhere kur të plakemi, kismet Allahut, kemi kohën për para, do bëjmë edhe adhurim, ose ta marrojmë edhe këtë vepër, të bëjmë calek, pastaj me kismet Allahut, do t'i kthehemi Allahut, do pendohemi, do bëjmë për njerëzve të devoqëm. E kështu e rre shejtani edhe e shtyn njeriu me shpresa të gjata, hë se ka ko. E kur nuk i kthehet Allahu xhelle xhelalu me sinqeritet edhe me pendim. Vdekja, përkujtimi i vdekjes, njeriu t'ia zbut zemrën dhe shpirtin, ai bëhet edhe më i mirë akoma se ç'është. Ai heq dorë nga padrejtësia, shton veprën e mirë dhe pendimin, edhe e bën që të përgatitet për ditën që do të dalë përpara Allahut xhelle xhelaluhu. Sa prej nesh e përkujtojnë, ky është edhe muhabeti dhe kjo është çështja thelbësore. Ditën që do të dalim përpara Allahut xhelle xhelaluhu, dikush i vjen Aliut radiallahu anhu, Zoti qofti i kënaqur me të, dhe i thot: "O Ali, thot, unë nuk e besoj, thot, ditën që do të dalim përpara Zotit. Nuk e besoj ditën që do dalim për para Zotit. E Allahu xhelle xhelalu nuk e bëri me imponim besimin. Me të vërtet në tha neve që feja e drejt është Islami, dhe feja e pranuar tek Allahu xhelle xhelalu është vetëm ji. Ka shumë rrugë, po nuk të qënë tek i madhi Zot, vetëm njëra qënë. Feja e Allahu xhelle xhelalu, ky Kur'an, ky libër, kjo tradit profetike, profetit ton dashur Muhammed Mustafa alayhi salatu wasalam. Megjithatë njeriu është i lirë që të zgjedhë kush don beson edhe kush don nuk beson ditën që do dalë para Allahu xhelle xhelalu, ose do dalësh si besimtar, ose do dalësh pra si njeriu mos besimtar, ti e ke vetë në dorë. Nuk u bëm me imponim la i krahe fidin, nuk ka dhunë fe. I thot, unë nuk e besoj, thot. Nuk e besoj, nuk e konceptoj do të që do të ketë ditë që do dalim neve për para Zotit. Atëhera Aliu radiallahu anhu, në zënësi Muhammed Mustafa alayhi salatu selam, që kishte pi ujtë e burimi pastër, që kishte marë mësime nga medreseja dhe nga shkolla më e pastër dhe më e këthjelot, nga argumentet e bukra dhe qarta, i thot, o vllai im, i thot, ka shumë që besojnë si çka edhe që nuk e besojnë. E unë, thot, mund të t'jap ty argumente plot, thot, gjithë natën edhe gjithë ditën, thot. Megjithatë çështja e besimit është fshehtësi elif lam mim. Dhalika al-kitabu la rayba fihi hudan lil muttaqin. Elif lam mim, thot Allahu xhelle xhelaluhu, këto janë shkronjat arabe, shkronjat me cilat flisni ju. Ky është libri në cilin nuk ka dyshim të. Ai është udhëzim për të devotshmit. Kush janë të devotshmit? Elledhine ju minune bil gajb. Janë ata cilët besojnë në fshetsin. Na njoftoj Allahu Gjeleshanu që këshu do të ndodhje dhe kjo do tjetë. E ne besojmë si të mirqen prej Allahu Gjeleshanu. A kemi pa neve na një që tje këthy nga bota tjetër? A kemi pa neve se që fa ndodhë më pas pastaj? Është bot gajbje dhe bot fshetsie. Dhe ky besim është ai cili do të vlerësohet. Edhe kur ta shofësh Zotin tatë Allahun xhelle xhelaluhu, atëherë do të të kënaqet syri dhe do të shndri fytyra, sepse e ke besu Allahun xhelle xhelaluhu pa me gjithse pe argumente të cilat flasin vetë, me miliona e me miliarda argumente që të rasin për ditë çdo ditë natë. E Allahu xhelle xhelaluhu në momentin e parë kur besimtarët futen xhenet, si do t'i therrasi besimtarët? E inna ibadi alladhina ta'uni bil ghaibi wa lam yarawni, ku janë robët e mi të cilët më besu mua në fshetësi pa më pa, se po ta shofin kush do ngeli pa e besu Allahun xhelle xhelaluhu. Atëherë ky është libri i vërtet, është udhëzim për ata cilët besojnë në fshetësin. I thot Aliu radiallahu anhu, Zoti qofti kënaqur me të, o vllai im, në qofë se do të ishte kështu si shtuti, atëherë mundësit edhe opcionet janë 50 me 50. 50 si mas te e ka ditë gjykimi, 50 nuk ka ditë gjykimi. Në qofë se do të hecim prate me atë që thuti 50 që nuk ka ditë gjykimi, edhe në qëfë se do të hecim atë që them unë që ka ditë gjykimi 50 me 50. Në qëfë se ne e besojmë ditën e gjykimit edhe përgatitemi për atë ditë, nuk i hyn hak filanit edhe nuk bo keq, edhe po është njeri i mirë edhe i rregullt edhe i edukueshëm edhe i respektueshëm për njerëzit edhe adhurues, në atë që të fali jetën dhe fali çdo mirësi, atëherë ku është humja jote? Ku është humja jote? Ti e fitove kur dalësh para Allahu xhelleshanuhu. Në qëfë se nuk del, pra del fjala jote, po themi që nuk pas ka ditë gjykimi, qa hume ti pse u bënë më i mirë dhe më i devoqëm? Me gjitha të kjo nuk është për të ngjallë dyshim, po kjo është që me dhonë një argument logik, pra për ata cilët nuk e besojnë ditën që të dalin për para Allahut xhelle xhelaluhu.
Kul innal maut alladhi tafiruna minhu fa innahu mulaqikum. Thuaj, vdekja nga ajo e cila hikni juve, do të shofësh në këtë jetë ata të cilët duan më ngulën dynja, edhe duan pra që më u bë zullumqar në dynja, nuk e kuptojnë konceptin e vdekjes. O vllajim, vdekja nuk është me tromaks njerëzit. Edhe vdekja nuk është që njeriu më u bë i marrum edhe më u ngushtu edhe mos me lëviz, mos me qenë aktiv, edhe mos me qenë njeri pra energjik në punët e kësaj jete dhe në punët e ahiretit. Vdekja është që ti të bëhesh akoma më energjik, që ti të bëhesh akoma më i mirë, që ti të bëhesh akoma më aktiv. Vdekja është që ta përkujtosh që të bëhesh njeri i shembullor, e jo që të rrish edhe të myllesh edhe të kufizohesh edhe të bëhesh njeri i marrum fare dhe të dalësh out fare nga jeta. Absolutisht, vdekja është që të përgatitesh pra për ditën që do dalim për para Allahu Gjelleshanuhu. O kulle insanin elzemnahu ta i rahu fi unuqih. Ditën që do dalësh para Allahu Gjeleshanu nuk ka nevoj më për hetime, 6 muj hetime, 1 vit hetime, dhe i satë mbyllet hetimi e pasaj dalim gjyq. Faktet janë gjithat registrume dhe faktet janë që gjithat shënume. Madje gjykaci i drejtë dhe suprem Allahu Gjelle Gjelaluhu do të të rasi ty e do të thot iqra kitabek, lexoje librin tatë, librin e veprave tuja. Kefa bi nefsi ke ljev me alejke hasiba. Ti e logaritës edhe gjikuesi më i mirë për vetë vetën tënde. Boja hesapin vetës edhe shifë si të dalësh me vetën tate. Edhe dhe lexosha të librin e veprave tuja aty ditën që të dalësh para Allahu Gjeleshanuhu. Si me noti se ka përçku mirë puna ku qovësh gjynove gjitha me radhë. Do të thush subhanallah. E pata ndorë me u pendu Allahu Gjeleshanu e Zotin base ma falte. Se Zoti atyre cilët pendohen me sinqeritet ja falin. E pata ndorë ati që i pata në hyn, që i pata hyn hak me i kërku halalin. E mundet ma bote halal edhe i dilësha i lam para Allahu Gjeleshanu. Pse me mu këshu? E pata ndorë me respektu nonën edhe babën, po ja thyva zemrën. E pata ndorë me i foli fjalë të mirë komshiut, po vetëm kur kalosh aty e shifsha me cep. E pata ndorë me boj i vej për të mirë dhe për smajë, se më pati mundësu Allahu Gjeleshanu të mirat materiale. Që ndodhi me mu këshu? Të gjitha pra janë momente që njeri ju reflikto këtur dali para laut, i reflikto por sa aty nuk të bëjnë më dobi se është mbyllë gjithë gjë. Pritet vetëm me odhon gjykimi pra për parat madhit Zot Allahut Gjelle Gjelaluhu. Për kujtove momentin e vdekjes që të dalësh për para Allahu Gjeleshanuhu, atëherë do e lesh smirën, atëherë do e lesh pa drejtsinë dhe do heqesh dorë, atëherë nuk ke nevojë më me borë rena dhe mashtrime, atëherë do e lesh punën e shejtanit edhe do renditesh ke grupi i mirë, ke grupi i miqve edhe i të dashurve të Allahu Gjeleshanuhu. Nuk mundet ai i cili e beson vdekjen me shpirt pra si fenomen, i cili ty do të të heqi nga kjo botë, do të paraqisi për para Allahu Gjeleshanu, nuk mundet ai me bo hajdutlik, edhe nuk mundet mos me qenë pra jo korrekt, me qenë jo korrekt me njerëzit. Kur je mirë me besimin tatë, edhe e përkujton her pas here që do të pyesi Allahu për çdo gjë që bë. Edhe ke një Zot i cili të shef edhe i cili ty të survejon në çdo moment, sepse neve themi që Allahu është Basir, është shikues i gjithçkaje. Themi që është Alim, është gjithdijshëm. Themi që është Semir, është dëgjues i gjithçkaje. Themi që është ai i cili është më afër robit se sa damari i qafës. Janë gjitha ajete në Kur'anin famlar prej emrave dhe cilësive të Allahu Gjeleshanu. Po është çështja apo i themi me gojë, apo po i besojmë me zemër, apo punojmë sipas këtyre emrave dhe sipas këtyre cilësive, të cilat na i tregoi neve i madhi Zot Allahu Gjeleshanu. Kur je mirë me besimin, atëherë bësh më realist në jetë dhe bësh më idealist akoma. Kur je mirë me besimin edhe din që do takosh Allahun Gjeleshanu, nuk e përbuz prindin, madje nuk ke nevoj që me hapë sytë majtas edhe djathas, po do knaqesh me nusën tate dhe nusja do knaqet me bashortin e saj, pra gjithë të cili do shofi hakun e vetë edhe atë që i ka dhënë Allahu Gjelle Gjelalu e do bëhet edhe më respektues akoma. Ata ibn Jesar, Zoti e mëshiroft, thot një natë në vit, thot Allahu Gjeleshanu hu, i dërzon engjëllit të vdekjes një libër me emra dhe i thot, këto emra thot, do t'u amarë shpirtin këtyre njerëzve këtë vit,
e mundet thot njeriu është duke ndërtu banesa, është duke mbjell, është duke bashkue, duke u martua dhe duke bashkue familje, është duke bo plana a fati gjata, e a i shkreti nuk e di se emrin e ka ta fi shumë të lista, e shumë shpejt do t'i virada, e kjo është ajo e cila duhet që neve në bëj akomat, në sensibilizoj akomat më tepër, edhe për ditën që do dalim për pa Allahu Gjeleshanuhu. O Zot, ty të lutëm i na falë dhe na mëshiro, amin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wal aqibatu lil muttaqina Wal audwana illa ala al-zalimin Wa nusalli wa nusallimu ala rasulihi l-amin Nabiina Muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Amma ba'd Nevet Allahu Gjelle Gjelalu jemi dhe, tek, dhe, dhe, dhe ati i përkasim Tek a i do tjetë këthimi dhe përfundimi ju në final E Allahu Gjelle Shanu është gjithshka që je për jetve Dhe Allahu Gjelle Gjelalu i përket gjithshka që merë për jetve Të nderuar vlezër dhe motra muslimane Ne javën e kaluar U bëm dëshmitar të një ngjarjet madhe Cila ishte përkujtim për gjithë se cilin për nesh Ishte me të vërtet si një shkundje që na erdi për Allahu Gjelle Gjelalu Sepse ne që dëgjithë e dini dhe keni dëgjuar këtu në xhamin ton Pa atëm dy vlezër shumë të mire dhe shumë të dashur dhe shumë të respektuar Që u falen me ne namazin e gjumase mbas namazit gjumasa ta dolen Për me u shpërndas si qëtot Allahu Gjelle Gjelalu Pra ishin mysafir të Zotit në këshpit Zotit E dolen pastaj që me u shpërndas me vazhdu punët edhe aktivitetin e jetës Tyre. E me gjitha të vlezër të nderuar edhe motra muslimane Askush prej nesh nuk e din se qëfar ndodhe dhe se qëfar do të ndodhi është dhe vetëm ekskluzivitet i Allahu Gjelle Gjelaluhu E pakalu shumë këto dy vlezër dashur edhe të miru ndan nga jeta shumë pranë xhamis Lindën diskutime, lindën tema Dikush nuk i kupton urcite dhe fshecite Allahu Gjeleshanuhu Në gjykimet edhe në përcaktimet e ti Diçka duhet me kuptu Por fjala më e mirë pra që neve mund themi është Që ne i dërzohemi vullnetit hynort Allahu Gjeleshanuhu Ne i dërzohemi vullnetit hynort Allahu Gjeleshanuhu Nuk mund themi neve o O Zot pse, o Zot qysh, o Zot qabone, o Zot shu, Zot na fal Të janë shpreje cilat dalin pra nga ata cilat nuk e njofin Allahun Gjeleshanu nuk kanë informacionin e duhur Ose shpreje cilat neve na i cyt shejtanin mendjet tona A më zval keni një gjuhë juve se Allahu Gjeleshanu i ka dhënë besën na njonit Se do jetosh 100 vjet me këtë jetë A më zval keni një gjuhë se Allahu Gjelle Gjelalu i ka thonë fjallën dikujt Që ty s'ka për të gjetë asë si gjë për ka qko Edhe ke për qenë mirë dhe do të falë gjithë të të mirë dhe gjithë të gjëra Absolutisht, neve i madhi Zot në esqaroj qarta zin kuranin famlartë edhe në tha Se në këtë liber të madh juve keni u dhëzimin E Allahu Gjeleshanu i fali jetën gjithë se cilit edhe i dha fatin edhe shancin gjithë se kujt Që me paraqit vetën për para Zotit gjithësi si njëri i mirë, si njëri i ndershëm Që këtë amanet edhe këtë dhurat ka ishë madhe që na e fali Allahu Gjeleshanu Ta stolisi me veprat bukra edhe të mira Sepse do të vija i momenti që neve do largohemi për gjithë se cilin prej neshë E pastaj mundet nuk jemi gati, nuk në dalin hesapet për para Allahu Gjelle Gjelaluhu. Unë dit ju them, sa ato vlezrit tanë cilët janë falë me ne dhe nuk janë këtu në këtë gjuma. Kanë pas shenjat mira prej të madhit Zot, edhe kanë pas pra disa tregues të cilët janë shumë pozitiv të shpjegume dhe nga Muhammed Mustafa Alehi Salatu e Selam. Sepse ka pas shumë vetë të cilët kanë vdek në atë loj vdekje në atë loj forme. Edhe këtë javë madje neve kemi pa dhe kemi ndjek në përmedia Por se unë po ju them Se të pakët janë ata cilët e kanë mirësin prej Allahu Gjeleshanuhu Që duke dal nga shpia Allahut, nga mysafiri Allahut Qëkësh për tek Allahu Gjeleshanuhu, qëkër putësh nga kjo jetë
Të pagët janë ata cilët e mbyllin jetën me i vepër të mirë. Të pagët janë ata cilët e mbyllin duke u lutë për Allahun Xhelle Xhelaluhu. Të pagët janë ata cilët ndahen ditë xhumaje, se edhe kjo është një shenjë mirë në vetës, siç na thot neve profeti alayhi salatu selam. E të pagët janë ata cilët i bëhen 500, 600 veta apo 1000 veta, duke u lutë Allahu Xhelle Xhelalu që Zoti t'i falë dhe t'i mëshirojë. Neve nuk luajmë dot me përcaktimet e të mallit Zot. Nuk mundemi as me afru as me largu, po çështja është që kur vjen përcaktimi, si do të ndahemi neve nga kjo jetë? Neve e kemi edhe një borx ndaj atyre vëllezërve tonë që kanë qenë këtu bashkë me na. Ne të gjithë sot bashkë do të lutemi për ta dhe për shpirtrat e tyre dhe do të themi: o Zoti ynë, o Zoti ynë, o i gjithë pushtetshëm, ti që e jep jetën edhe e merr jetën, edhe ty të takon falënderimi për gjithçka, fali ato vëllezërit tanë dhe mëshiroj. O Zoti ynë, ty të lutemi, o Allah, ai vend që kanë bërë seshdhe në këtë xhami, o Zoti i gjithësisë, ti jetë ndërmjetësim për ta ditën që do dalim përpara teje dhe ti ngrej ato peshë dhe ti afroj tek ti. O Zoti ynë, ty të lutemi, o Allah, bashkë me tona bashko edhe neve në xhenetet e begata që dëgjojmë gjithve. Amin. Inna Allahe ye'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun wa aqimis salat. Zoti ju nderoft dhe Zoti ju shpërblet. La ilaha illa Allah Muhammad rasulullah.